Gjej sa po si të kemi ty sot. Si zakonisht me energji pozitive. Kur mundem me pa ty keq? Jo, s'ka shansa. Kur më shihni mu keq, keq jam keq. Atëherë e përcjell, do të thotë e përcjell energjinë edhe tek të tjerët, apo je kësi personi që shpëndon energjinë? Besoj që po, besoj që po. Hajt, ku ka qenë hera fundi, ku ka qajt Gresa? Ah, do të me kujtu. Andoshta edhe ku ke qajt, ke qajt për një zime. Nuk e di, nuk e di. Jo, nuk kom qajt, më ti s'kom qajt. Gresa, si të njëse, si të njëse kjo vetë, e njësëm kështu vitin 2022, po si kanë qenë këto dit për ty, e di që ke qenë mjaft angazhume. Gjdo e kur kam pas mundësime të shënu, me shkru Gresa në toatë, Gresa në film, Gresa në film. E vërtet, gjithmonë deri me datën 30 djetoj jam kanë super angazhume, edhe kështu që vitin e kom fillu veç me pushime, me tregu drejten, kom qenë për pushime, kisha nevoj shume pushu, se deri një vit para vitit 3 isha shume angazhume dhe shume lo dhe në kështu që vendosa këto dit me i kalu të pushu. Ishe me shoqni, po besoj? Po, edhe me familje, edhe me shoqni, po, ndava pa ku për krejt se që thute të shkryshim, nuk ishe në gjendje me dolla s'kafe me fikë, kështu që pa ta ku për krejt edhe tash filloj me angazhime të reja. Qka du të kejtë angazhime tash të fundi? Po, besoj që prap në teatr, nuk e di endë cili projekt do tjetë, po që besoj prap në teatr, po besoj që du të filloj edhe me një kurs të aktrimit për fmi, në Ferizaj. Diçka e re kjo? Po, diçka e re. Edhe kështu, po besoj që vitit 2022 ka me qenë një vit ma i mirë. Po, ma i mirë? Se vitit 2021 e bjen kjo? Po, pse jo? Se cili vit do tjetë ma i mirë se tjetëri, pse jo? Po, si ishte një një përmbjede të shkurt në do shta për vitin 2021, ndo një moment bukur edhe ndo një moment keq dhe të që të ka ndodhë për gjatë vitit që sa po jam pas. 2021, në faktu, ka qenë një vit i mirë, i sukseshëm, me plot angazhime, me thonë drejten ka qenë shumë ma i mirë se vitit 2020, zdo diskutim kjo, edhe pse prap kemi qenë në periud pandemike, po besoj që tashtë kemi fillu pak me marë jeta tjetër kuptim, ka fillu jeta më konë ma e mirë, edhe kom pas angazhime, kom punu dy shfaqje gjatë të vitit 2021, ka qenë Blesrina, Malsi, Prej, në Prishtina, në Ferizaj, edhe Marksiste Leninistët e Zvicrës, prej nga regjisorja Bleta Nizira. Gjesa, po ka diçka që i kam bejt pëngë Gjesës nga vitit 2021? Që ka posë ndoshta cakë edhe si shtë koha, si shtë momenti duhur me realizu. Zakonisht nuk lo asë një gjamë mbetë pëngë, qoftë për vitin 2021, qoftë për vitet e tjera, por nëse diçka mjetë pëngë, atër pa dyshim që ka me realizu në vitin 2022. Por momentin nuk e di nëse... Diçka konkrete. Po, nuk e di nëse më kam mbetë pëngë diçka, po që nëse kam mbetë pa tjetër që ka me realizu në vitin 2022. Hajde, apë në ndojnë dhe një moment bukër, të kësaj periudet fundet? Do shta qofte dhe nga momente të rëgove që ke qenë angazhume me disa shfaqe? Po, pa tjetër, në fakt, unë kam qenë një muj. Hadi se batutat janë pjesë e jetës. Kam qenë një muj në teatr edhe vazhdimisht do me thonë kemi punu ka 8-9 orë bashk me kolekt, kemi qenë 6 aktor, ka qenë një periud jashtë zakonisht e mirë e imja. Muj me thonë që momentet e bukra kanë qenë shumëta, nuk po e di, edhe momentet fani kanë qenë shumëta në gjatë provave, s'po di cilin me përmen, kisha mujt me përmen, po, kisha mujt me përmen një, zakonisht, kur jemi në skin, edhe regjisorja na jep indikacione se qysh me punu rolin, edhe ishim të hec në skin, edhe fillova une me hec qatë venin ku u dashke me hec. Edhe fillova me hec edhe me i bot do tre konsha, do pika ku mujën e me shku. Edhe fillova me i bot tre konsha, tash një dit, filloj isha me jahuq, jahuq qatë tre konsha, edhe tash ka qenë krejt qëtësi edhe ishim lodh krejt prej punës, edhe nej tash shto edhe veç kur ja kom fut. Thi bre thash mu kanë bojsh të tre konsha, thi. Edhe prej atë ditit ka me të kjo për gjdo batut, për gjdo fjoll, thi. Fjalla thi, dhe thotë. Për gjdo moment interesant. Po, hajde batuta, ma e forë që e deni, për me e ndë pak batuta. Po, di plot batuta, me thonë drejten. Hajde një që e ki kështo pikante dhe se qdo arë kur të pyjt e ki ekstra me të rëgjë. E kom pas një me japonezin, po s'pe të regoj ato se u pat bo shumë virale në Instagram edhe në TikTok u pat bo te për virale, kështu që s'po du me për men, po po t'at të regoj një tjetër. Një qift, filloj me pas probleme me zvete, edhe
jashtë zakone shumë probleme, për lahën e, dhe kjo gruja vazhdimisht fajtorja për krejt. Edhe dikur smuhet kjo gruja edhe vdes. Edhe fillon burri mja bo gati krejt, arkivolin e, varrimin e, vinë gjithë, edhe e kapin arkivolin edhe me qute varrezat. Edhe tashti hin me një rrugicë të ngushtë për të varrezat. Kur hin, ata që janë të mbajt, do me thonë arkivolin, takohen me një në muri, edhe bjen kufoma, edhe zgjohet, bën, do me thonë, gruja nuk ish vdek, po kish pas vdekje klinike. Edhe fillojmë prap me burrin, hajde tashti po fillojmë një jetë tre prej fillimit, edhe okej, fillojmë prap një jetë tre, e njëjta situatë për sëritet, prap kanë probleme, prap, do me thonë, për lohën një ashtë zakone shumë, edhe prap ajo smuhët edhe vdes. Kësa herë vdes për nime. Edhe tashti, njëjtën procedurë, fillon burri vetë me abo procedurat, e thirë hoxhën, me lo, e marin arkivoll, e shtin arkivoll, e qojnë tash, kur hin atë rrugicën e ngusht, burri këtyne që janë të bajt arkivolli, kujdes, kujdes, kujdes! Kujdes, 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 mos qohët, mos e zbën kërësysh. Po kjo, edhe keqë edhe me kesh, dhe të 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 Po mbet tank mu tash ajo për japonezën. Okej, hajtë që po ta tregoj, po ta tregoj. Vjen një japonez për herë të parë në Prishtinë, edhe nalët në aeroport Prishtinës, edhe merë një taksi. Edhe tash kur e merë taksin, fillan i livdohet shumë këti taksistit, thot, e thot na thot për një ditë thot e kemi ndërtu, thot këtë rrugë të Japonisë. Thot për 5 ditë thot e kemi ndërtu një spital të madhe dhe fillan lavdohet e lavdohet e lavdohet kjo Japonezi. Edhe vinë këta veterniku të poshtë. Edhe kur vinë veterniku të poshtë, Japonezi e pytë këtë taksistin, thot, se di qytet është kë? Edhe taksisti i këtët, balaj dje nuk o kam veç sot në të e kanë reqë. Dhe të të një Prishtinë është nërtua e bukur, ka nuk e pas nga dhe gjudë të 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 edhe ndjetët sociale. Që dhe qërë se pas njeni, po... Ndo shta pak out kam qenë këtë kohë me rjetët sociale, Gresa falim dhe jetë për të se kishëm nevoj edhe për pak bukës qeshi. Një kujtimet bukra, po pesoj që janë edhe prej femiris. Gresën e shojmë për tuaj se gjithë dhe, qoftë në rjetët sociale, qoftë në film, në teatr, apo ku do tjetër, po... Qëfar fëmije, ka qenë Gresa, ka qenë gjdoherë kështu aktiv në gjithë këtë energji? Po, gjdoherë kam qenë aktive, gjdoherë kam bërë energji pozitive të këtë gjithë, edhe kam qenë një fëmi pak i lasdrum, se jam e vetë një qikë në familje, edhe kam qenë pak kështu i lasdrume. Ha, shëri, shëri shpisë. Po, edhe pak shërë edhe pak i lasdrume, po e kam pas një fëmi një të mirë, kam kujtime shumë të bukra, sidomos në Shkup, ku edhe... Hajde, ndonë ndonë e kujtime të bukra. Do me thonë, kam jashtë zakonisht kujtime të bukra, mamin e kam prej Shkupit, edhe gjithmonë sa herë tash që shkojnë Shkup, gjithmonë është e pa mundër, ka jo lagja ku kam najtë me shoqet e mia, pa i rani herë është e pa mundër. Aty i kom pas kujtimet ma të bukra të fëmijës. Gresa, nga fëmiria, ndoshta me kalu të kjo pjesa ku vetë i zhvillua dhe kështu në aspektin profesional, mjaftë shumë role, edhe me sot, sa vitin ndoshta të bënë kështu mirë profesionale sa i marë me aktrem? Ndoshta 8 vite. 8 vite. Po. Hajde në bërë nga këtyre 8 viteve, cilin e kishe listu, rolin matë mirë që e ki pasë deri me sot. Të gjithë pëthuaj se njojmë sistima, sistima o sa mirë kështo? Po, po, Gresa ka pasë dhe shta edhe... Po, po bëhet fjalla për teater edhe në film në shta? Ati po, ose për serial apo do në me i përfshikej? Ti përfshim të triat. Okej, nëse i përfshim të triat... Ose mund është një për serial, një për... Për serial nuk kam, përveç se o sa mirë që kam qenë 4 ose 5 vite nuk e mbaj men, nuk e di në serialet tjera kam qenë vetëm me nga një epizod, kështu që seriali o sa mirë ka qenë eksperienca e parë dhe ma e bukra moj me cikë, diri tash, edhe normalisht prej aty të më kanë njoftë edhe shumë njerëz edhe më kanë hapë shumë dyrë, këta e them me plot gojen, pas një pik dyshimi. Mandej ka u punsova si aktore rezidente në Teatrin Albiona dhe filloma me pas shfaqjet shumë ta me regjisorët ndryshëm. Zakonisht në për projekte gjithmonë kaloj mirë me sesë në regjisorë ose regjisore që vjenë, kam qef gjithmonë me shpërndoa energji pozitive, se fundja kjo dhe në mbanë, gjallë, du të me i dhonë busqeshje njerëzve, se kemi nevoj, kemi janë zakonisht shumë nevoj. Spodit cilin rol me cikë, mu i me cikë dy role,
në shtatë cilat jom një ashtë zakonisht mira dhe mendoj që kom punu edhe jom konë jashtë taksaj gresës që e sheni gjithmon. Është makina, kontrolit dhe makina dashuriste Besim Ugzmajli edhe që kjo e fundit marksistët e leninistët e Zvicrës prej Blertës, Blerta Nezira.